Me rasin e muaj të shenjë të Ramazanit, kreu i bashkisë të tiranës Velia i shtroj një dar kiftari për besimtar dhe drejtuesit e komunitetit musliman, diplomat, deputet dhe antar të këshisë bashkjak të tiranës. Në fjallën e në ti, Velia i tha se muaj i Ramazanit duhet konsideruar si një moment i veçan që shkon për teja gjërimit, pas i si el mesajin që këj muaj është moment reflektimi për se cilin për e nesh. Ky është një moment i veçan për besimtarët është jo vetëm një moment i ndarjes nga ushqimi, po dhe një reflektimit të math e një reflektimit madh për një agjërim për te i vetëm vaktit dhe për te i vetëm ushimit, po dhe veseve, dhe thashe themit, dhe përgojimit, edhe intrigave, edhe atyre anomalive që shoqëria jonë, si shdo shoqëri tjetër i ka, po që në moment e tila reflektonë se si mund të bëhet më e mirë, si mund të më lartë, si mund të të rotë. Velia i gjithi rrasin të shprejnë më mirë njohin e ti për të gjitha taj që të reguan për kushtimin e tyre në ditët të vështira si qishtë e termetit apo pandemia. E kam zemër plot më për ata që në u Në, në ditë të vështira. Ata që kanë drejtuar gjematin ton gjatë kohës tërmetit, edhe gjatë kohës pandemis, ata që kanë drejtuar trupin diplomatik gjatë kohës tërmetit, edhe të pandemis, ata që kanë drejtuar shërbime tona sociale, dhe ata që kanë shërbyrë me vendimet rëndësishme. Kërë bashkja ku përcoli mesajin që se fryma e Ramazani duhet të përkoj me frymën e solidaritetit bashkëpunimi dhe sakrificës të cila duhet të mbizotrojnë për gjatë këti muajit të shendë.